Përshëndetje, unë jam Ylber Beqiri, jam konsulent dhe trener e menaxhmentit. Tema të cilën e kemi diskutuar sot ishte zhvillimi i kapaciteteve të organizatave të shoqërisë civile. Pikat në cilat jemi fokusuar sot kanë qenë roli dhe funksionet e organizatave të shoqërisë civile, kapacitetet kyçe të organizatave të shoqërisë civile. Pastaj u fokusuam edhe në mënyrën e zhvillimit të kapacitetet të organizatave të shoqërisë civile, duke u fokusuar edhe në kornizën apo në arkitekturën e zhvillimit të kapaciteteve, duke u fokusuar më së pari tek diagnostifikimi i organizatës, pastaj tek plani i zhvillimit të kapaciteteve, tek intervenimet e mundshme në mënyrë që të kemi një organizatë shoqërisë civile e cila ka arrit me zhvillu kapacitetet e veta dhe ka arrit që me qenë një organizatë relevante, kredibile, një faktor me rëndësi në shoqëri dhe e cila i ka arrit rezultatet e veta dhe ka arrit një ndikim apo impakt në shoqërinë apo në vendin ku funksionon. Për hir të temës, i tregon që avokimi është një akt, një veprim ose një proces i përkrahjes në çështje apo kauze të caktuara, zakonisht që ka të bëjë me grupe më pak të përfaqësuara. Temë tjetër me rëndësi sot jemi fokusuar edhe tek avokimi, tek llojet e avokimit. Pastaj kemi diskutuar edhe për krijimin dhe menaxhimin e raporteve apo marrëdhënieve ndërmjet organizatave të shoqërisë civile në palët e interesit, përfshirë këto donatorë, përfshirë institucionet e nivelit qendror apo lokal, përfshirë edhe partnerë të ndryshëm, përfshirë edhe agjencione dhe përfitues. Pashtu diskutuam edhe për krijimin dhe menaxhimin e raporteve ndërmjet organizatave shoqërisë civile dhe mediave, se si organizatat e shoqërisë civile me qenë më të pranishme në media ku i shfaqin qëndrimet dhe avokojnë për çështje me interes apo për prezantuar shqetësimet e grupeve të cënueshme apo të marginalizuara. Në temë tjetër me rëndësi ka qenë edhe shpjegimi i ciklit të politikë bërjes, edhe cilët janë aktorët dhe si shkon procesi i krijimit apo hartimit të politikave dhe programeve, edhe rolit të organizatave shoqërisë civile në këtë mes. Pashtu patëm mundësi me diskutu edhe disa raste studimore që kanë ndodhur në shtetet ballkanike, që kanë bëjnë me luftimin e korrupsionit apo ofrimin e barabartë të shërbimeve shëndetësore për minoritete, por edhe raste të suksesshme që kanë pas për qëllim mbrojtjen e ambientit dhe sensibilizimin e opinionit dhe avokimit përmes organizatave respektive të shoqërisë civile në vendet ku ata veprojnë.